Mirë, jemi rikthyer sërish në ora e fundit, me mua në studio bashkohet gazetari Ardit Rada nga javanews.al. Ardit, mirëmbrëma dhe faleminderit që je drejt për drejt në ABC News. Mirëmbrëma, Emiliano. Faleminderit juve. Doja që së bashku të shikonin fillimisht faqen e parë të ABC News, po të kishte dinjitet do të Ferdinand Xhaferaj akuza Lulzim Bashës bën lojra me qeverinë. Deputeti i Partisë Demokratike Ferdinand Xhaferaj i ftuar në Real Story tha se Lulzim Basha bën lojra të tij me qeverinë. Ai shtoi se kryeministri Edi Rama përmes Lulzim Bashës ka ngritur strukturën e tij brenda opozitës. Është një nga deklaratat e fundit që ka bërë pikërisht Ferdinand Xhaferaj në emisionin Real Story. Doja të ndalesha më tej tek Java News. PKL, ju faqen e par e apni me lajmin nga aktualiteti, u vra për një like në rjetet sociale, detajet 19 vjeçari që u godit me thik në fjer, djali vetëm i familjes. Doja të vijoja mëtej me temën, provat e dhunës janë në trup, Elia Zaria s'ka as një çështje pronash me vajzën, jetojmë në shtëpin që Leka Zogu ka. Kua jon, faqen e par të saj ap emigrantët, duam të votojmë në 2025-ën, letzo.al, mëtej, kanë shkuar në parlament me votën e njerëzve dhe e marin, pe nga të Rama ironizon opozitën, në Shkodër më lambrez shumë të keqe. Shqiptaria.com, 21 janari nesër vendos gjykata e lartë, Eveja Aleksnikës vetëm spak jep drejtësi, Noa.al, Biden propozon taks për miliarderët, filloni të paguani pjesën tuaj. Agjencia Telegrafike Shqiptare, Rama, marim peng parlamentin për interesat e tyre, të mirëpresim krah hapur këdo që na bashkohet. Ishin këto ardhi disa nga titujt kryesor të faqeve të para të mediave online, nuk e di për ty çfarë ka marrë vëmendje brëmjen e sotme. Po, realisht intervista e deputetit Partisë Demokratike Ferdinand Xhaferaj në ABC News përmbante deklarata tepër të forta në adres të Sali Berishës dhe të Lulzim Bashës, çka është një tregus që brenda Partisë Demokratike, nëse ne mendonim se ishin darë në tresh, me çduket mund të ndahen edhe në katërsh. Bashkimi i grupit të Gazmend Bardhit me rithemelimin është pjesa më e kritikueshme e këtyre ditëve për arsyen sepse ne prisnim një lloj qasje më me dinjitet nga secili grup brenda PD-s, pra nga opozita. Keni parasysh që opozita duke u ndodhur, pra Partia Demokratike duke u ndodhur në opozit, prej saj pritet shembulli më i mirë dhe nuk mund të na shkalohen marrëveshje të tilla pa bosht dhe pa logjik, nuk mund të anashkalohen duke thënë që kshu është politika, sepse nëse dhe opozita mendon se kshu është politika, atëherë për çfarë do kishte nevojë të bëjë rotacioni për të sjellë të njëjtën mendësi të vjetër në pushtet. Për këtë arsye bashkimi i grupimit të Bardhit me rithemelimin është i kritikueshëm qoftë edhe për deklaratat e Bardhit, kur i drejtoi Berishës si babai i Xhenit Gërdecit, po qoftë edhe për pjesën se si Berisha i ka trajtuar këta deputet duke i cilësuar herë si brava, herë si balla. Ardit, po të shohim median e shkruar, gazeta Tema ja faqen e parë të saj me negociatat sekrete, sot zyrtarizohet marrveshja e socialistëve me Gaz Bardhin, ndërkohë Panorama, hetimi parlamentar pakti PSPD sot vendimi në konferencën e kryetarve dhe gazeta Fjala, Berisha mbetet në balkon, Basha bie, Bardhi ngrihet. Pra, me sa duket edhe media e shkruar në fokus të saj ka pikërisht marrveshjen që pritet të bëhet mes Partisë Socialiste dhe grupit të rithemelimit. Nesër do të jetë edhe konferenca e kryetarve ku pritet që opozita të rikthehet në parlament. Nuk e di, po realisht ka një përpjekje të mazhorancës për të qetësuar grupimin e rithemelimit me qëllimin për të kthyer normalitetin në sallën e kuvendit dhe në komisione.
ka një spekulim mediatik të ditëve të fundit, sikur mazhëranca është tërhequr për t'i dhënë të paktën dy komisione hetimore grupimit Gazmend Bardhi dhe të Sali Berishës, me kushtin që ato t'i rikthehen jetës normale parlamentare. Kjo është një lëvizje taktike nga ana e socialistëve, për më tepër është unë e vlerësoj si një lëvizje të duhur, sepse në momentin që diskutoi vota për amnistin penale, Lulzim Basha u tërhoq duke mos i dhënë asnjë lloj besimi mazhorancës për një bashkëpunim të mundshëm, apo për ta thënë më ndershëm për një jo për një marrëveshje dhe një pazar, po për një mirëkuptim për ta votuar amnistin penale. I ndodhur tashmë jashtë mundësisë për të marrë vesh me Partinë Socialiste, kritika më të mëdha tashmë vjen nga grupimi i Bashës për ato që po ndodh mes PS-s dhe Rithemelimit. Qëllimi është i drejtë, është i mirë, arsyeja pse ka vendosur pikërisht në këtë moment t'i lëshoj komisionet hetimore, pra kur deri dje e quan të antikushtetuese, kjo është e diskutueshme, por jemi brenda kornizës asaj që ne njohim si politikë, aq më tepër si politikë shqiptare, ku gjithçka ndodh edhe harrohet. Arditrata, të falenderoj që ishe këtë mbrëmje me mua në orën e fundit këtu në ABC News. Edhe unë.